Luizi është si puna e Gjelit të Detit në tryezën e vitit të ri. Të tjerët në shtëpinë e Big Brother janë si puna e Sallatrave, koca për pjesmarrje në tryezë. Kanë qënë disa nga mesazhet mjaft epike, të cilat janë publikuar ditën e djeshme përse i përket krahasimeve të bëra mes Luiz Ejlli dhe banorëve të tjerë. Pa diskutim mund të themi se Luizi jo vetëm që është një ndër protagonistët kryesor të këtij Big Brother, por është edhe kryefjalë dhe kryetemë e medjave sociale në çdo lëvizje që ai bën.